Zona Ishkënetës ishte vend takimi I radhës I kandidatës demokrate për Bashkinë e Durrësit Grida Duma. Ajo dëgjoi nga afër banorët e zonës së Ishkënetës mbi problemet ekonomike dhe sociale të kësaj zone, e cila ka mijëra banor krejtësisht të braktisur. Banorët kërkuan punën të parën dhe shprehën mbështetjen për projektin e kandidatës Duma për Leje, falderojnë nga zemra, punë të mbarë, sukses dhe tyrë, se ne t'japin fjallën me dy duar të dëvëtojmë, se jemi në skamjet madhe, pa punësia, se po pa të punë, ke para, po pa të para, ha bukë, ne bukë për marim e listën. Me vuajtë e sakrifit, prendaj, sukses dhe ty, qofsh e ndëruar. Puna është e para. E ndëruar qofsh, edhe me dy duar do t'japim votën. Të gjithë populli, se është në krizë jo ne, unë, po të gjithë ne, ja, si që fatë ju shoku këtu. Prendaj, të beqë zonë një fort. Po njështë beqë dhe kanë kuptorë, se këta përvullin për qofën e buksë. Nuk do shiten ma beqë për 5.000. Me mirë një plakë, jetë në dretim, që do të mos nërë, mos e prekë, do të sa pasurja hujë. Mos nërë, thotë, jepi e co bugla ti sa në qënafë. Këra ka njënja njërzore, një mama. Unë të falenderoj që t'jarë, ditën. Nuk më kjarë si këta minjet nëtën, ku me zarë fanë përgjepë. Që i kam zanë tu kanalit, i kam zanë unë. Ta minjet e parë, i kam zanë, tu kanalit. E ka hargju gjithat lek, e mos me nëri kanalit. Një herë me hek, me nërë me fanë këtot pislejshet, atëhere me nërësh qyterin. E kanë atë, e këshin nërësh, se ka qenë një nërëshaj. Po kanë hargju gjithat, po atë kanë prish zhane e vjetër, si ka qenë për bukoria. Unë nuk do, sat kanë marrë vodën, 2.000 armadën, me pas në helë, juk një të zitë. Që këshu nërë qokë mina, ku jena për halë dursiri për vota dhe kur mërën vota... Lashe qytetit në për halë. Për u knetët tani, unë vetë knetën si përgatë. Na si me të thënë me hek tri pune, po me shtu e me futë në punë. Se shala nuk keme hek tri, po keme shtu në qire me I futë në punë. Kështu e mara zotit. Këdo thënë, jo, dursa këta janë të ardhën, janë primalsie. Që kemi nasimi primalsie, me shkollë të lartë, fëmite, me edukate, me njerëzimi. Komuniteti shprehu si shqetësim parsor sistemin e kanalizimeve, ndërsa kërkuan vëmendjen e bashkisë ardhshme për t'i dhënë fund braktisjes së tyre. Kandidatja Duma tha se kjo lagje e qytetit është pjesë e projektit të saj, ndërsa theksoi se punësimi është prioriteti I saj.